është kremtuar sot në kishën Apostull Pavlishën Asti në Durës, e djela e të lidhurit të djathit, falja kreshmimi, e djela e sot me është e veçantë për besimtarët e kryshter orthodox. Ajo quet e djela e të lidhurit të djathit, që nga nesër filon periuda 2 e kreshmës të madhe, e cila mbaron ditën e pashkës në të cilën kremtohet njallja e Zotit Jesu Krisht. Kreshma në kishën Ortodokse është dy-dimensionale nga njëra anë të kryshteret largohen nga përdorimi i mishit i bulmetit dhe i nën produkteve të tyre, ndërsa nga ana tjetër të kryshteret shtojnë lutjet e drejtuara Perëndis. Pjesa e ungjillit që u lexua sot në kish është e shkëputur nga ungjilli sipas Mateut dhe jep udhëzime e sakta se ku do të mbështeten besimtarët për të filluar këtë rrugëtim shpirtëror. Kreshma fillon duke falur njëri tjetrin, duke shtuar dashurinë për të afërmit tan dhe për të gjithë njerëzit, duke pasur gëzim zemër dhe në shpirt, duke qënë të sinqer dhe jo hipokrit, thekson unë gjili falja e Zotit. Kreshma e disponon besimtarin dhe e vendos një ekuliber midis trupit, mendjes dhe shpirtit. Gjatë 20 ditve të kreshmas të krishterët ftohen të largohen nga mëkati që shkakton qenja njërzore dhe të afrohen më shumë e përëndin në përmjet lutjes dhe dhënjes të lëmoshës, duke bledhu në këtë mënyrë dhe sarë në qjelë. Mesajji kërësor që përsilet në këtë të djel, në kishën ortodokse është, u dhëtimi shpirë të që filon me kreshmën duke falu njëri tjetrin, duke shtuar dashurin për gjithë njerëzit, duke pasur gëzim në zemër dhe në shpirët dhe duke dhënë lëmosht për të gjithë ata që ka nevojë.